çfarë ndodhi mes të rinjve pak para vrasjes, krimi që ka tronditur ditën e sotme Tiranën. Një ngjarje rënd të ronditi sot kryeqytetin ku një 31 vjeçar Xhafer Mata ka vrarë në mes të rrugës 19 vjeçaren Xhulieta Çuni. Policia dyshon se kemi të bëjmë me një krim pasioni, ndërsa dëshmitarët rrëfejnë se përpara se iriu të qëllonte mes tyre ka patur një konflikt që zgjati disa sekonda. Mësohet se reja ishte në shoqërinë e një vajze tjetër në momentin kur Mata i është afruar, duke nisur fillimisht debatin dhe më pas të qëllonte ndaj saj. Pasi ka qëlluar vajzën, ai është larguar disa metra dhe më pas ka qëlluar dhe veten.